Çfarë ndodh, cili është hapi i radhës deri në marrjen e detyrës qeverisë Meloni, si u zgjidhen mosmarrveshjet me Silvio Berlusconin, por edhe ai përgjim që doli për Silvio Berlusconin, çfarë ka cilat kanë qenë reagimet për të? Për këtë do të flasim në vim me mua në lidhje të drejtë për drejtë është gazetari Arber Agalliu. Arber, përshëndetje. Përshëndetje. Tashmë keni një qeveri. Më së fundmi ja dolëm. Ja dolët, po sa do ju zjas? Kjo është i dilem, kjo është i dilem, bile si që the pas atyre acarimeve, mund themi, midis Giorgia Melonit dhe Silvio Berlusconi. Silvio Berlusconi është një ujk i vjetër i politikës italiane, bile së thatë goxha, mund themi, mbi qeverinë e re, por do të shtoj disa detaje. Janë shumë pra ata që sot janë ministra të qeverisë reve, qeverisë Meloni, ka një prej ardhë nga qeveria fundit e djatë, pra që ka qenë qeveria e Silvio Berlusconit në 2000, deri në 2011, pasi tërhoq pra dha dorëheqjen dhe më pas ka hyrë në 2011 ish kryeministri Mario Monti. Pra shumë prej ministrave që ne sot kemi në qeverinë e re janë të njëjtë, pra që ishin prezent dhe në 2011. Ata do thotë që janë propozuar nga Berlusconi apo edhe të tjerë? Jo vetëm, sepse shumë prej politikanëve për shkak të ish berlusconian sot gjenden edhe në partinë e Giorgia Melonit, si që është për shëmbull vetë La Russa, që është presidenti senatit në Itali. Që do të thotë që ka më shumë influencë dhe kontrol se sa gjduket Silvio Berlusconi, mbi qeverinë e Melonit? Absolutisht. Dhe jo vetëm, por ato detajet e tjera që do të doja t'ju jepja janë se është qeveria me moshën mesatare më të lartë, pra bëhet fjalë për një moshë mesatare diku te 60 vjeç, ndërkohë që Meloni është 45 vjeçare, pra është kryeministra më e re pas Matteo Rencit. Ndërkohë që kjo qeveri ka një përqindje më të ullët se dy qeverit e fundit, përse e përket pra pranisë së ministrave femra, vetëm 28%, janë 24 ministra gjithsej, ndërsa ministra femra janë vetëm 7 prej tyre, 3, fali, 6 prej tyre, 3 me portofol dhe 3 pa portofol. Çfarë ndodh tani? Ku duhet të kryejnë procedura në parlament? Do të shkojnë në parlament qeveria? Çfarë ndodh? Si është procedura? Sot në orën 10 pra u bë petimi tek presidenti i Republikës, pra Sergio Mattarella. Nesër do të jepet pra, do të jepet fuqia qeverisë Meloni, është këmbimi i këmbanës vogël midis kryeministrit, do mund themi ish kryeministrit tashmë Mario Draghi dhe kryeministrës së re Giorgia Meloni. Normalisht në këto raste gazetarët tentojnë të kuptojnë pak a shumë sa mund të zgjas kjo qeveri, duke qenë se siç kam thënë herë të tjera, më thënë gapi midis tre fuqive politike, pra atë partisë Giorgia Melonit, partisë Matteo Salvinit dhe partisë Silvio Berlusconit, është një gap shumë i gjerë. Por në të njëjtën kohë ministrat janë zgjedhur në këtë mënyrë. 9 ministra janë të partisë Giorgia Melonit, 5 janë të partisë Matteo Salvinit, 5 janë të partisë Silvio Berlusconit dhe 5 janë teknik. Teknik, por që dihet paka shumë se cilën anë mund të mbajnë. Teknikët janë të Berlusconit. Jo, ka nga ta që janë të lidhur me Berlusconit, po ka shumë që janë të lidhur pra me... Arber, si kanë ndikuar përgjimi i Berlusconit
sa i përket marrëdhënieve të tij me presidentin Putin, çfarë reagime ka pasur në Itali? Ka sjellë një shqetësim sa i përket Bashkimit Evropian për këtë qeveri? Atëre, detajet që kanë dalë nga takimi që Berlusconi ka pasur me deputetët e Forza Italia, pra me deputetët e partisë së tij, kanë qenë disa deklarata mbi Vladimir Putin, mbi presidentin e Ukrainës Zelenski dhe mbi luftën në Ukrainë. Deklarata që vetë Berlusconi ka pasur një muaj më parë publikisht në programin e Rai Uno Porta a Porta, pra nuk ishte diçka e re. Ajo që nuk absolutisht, ajo që nuk kuptohet është pse këto deklarata kaq intime, mund të themi, janë bërë publike. Dikush thot se mund të jetë një strategji e atyre politikanëve, pra të Forza Italia, që janë shumë afër Antonio Tajanit. Antonio Tajani, që është zëvendësi pra i Silvio Berlusconit, të nesërme e publikimit të atyre përgjimeve, ka dalë publikisht duke thënë se partia vetë dhe ai vetë personalisht janë sot e gjithmonë më shumë pranë presidentit Zelenski dhe pranë Ukrainës, pra duke tentuar në një farë mënyre të distancohen pra nga ato që kanë qenë deklaratat. Do të jetë një luftë e brendshme brenda Forca Italias. Duket sikur diçka po ndryshon edhe brenda Forca Italias, domethënë gjë që nuk mund ta mendonim sepse Berlusconi është goxha lider nga ky aspekt, por këto, si mund të themi, acarimet e fundit, fërkimet e fundit midis Antonio Tajani dhe Silvio Berlusconi dhe përgjimet na bëjmë të dyshojmë se mund të ketë edhe ndonjë diçka tjetër. Arbër, faleminderit shumë që ishe me ne në këtë lidhje të drejtë për drejtë, ditë të mbarë.